Harabeli dhe Dallëndyshja. Kishte ardhur pranvera dhe zogjtë po cicëronin në qiellin e kaltër. Tutje tej, në horizont, dukeshin një tufë dallëndyshe. Ato po ktheheshin nga vendet e ngrohta, po kërkonin çerdhet dhe foletë e tyre. Në një fole dallëndysheje ishte një harabel dhe po cicëronte. Dallëndyshja iu afrua dhe i tha që të largohej, se kjo është foleja që kam lënë një vit më parë. Dil, o harabel, dil, se është foleza ime. Jo, i tha harabeli. Unë e kam këtë fole që në dimër, e kam ndërtuar vetë. Jo, jo, i tha dallëndyshja. Nuk është foleza jote. Këtë folezë e kam ndërtuar unë. E kështu, vazhduan të grindeshin Harabeli dhe Dallëndyshja. Harabeli ngulte këmbë në të tijën, por edhe Dallëndyshja në të sajën. Ashtu, ë? Nuk don që ta lirosh folenë. Mirë, Shiko se çfarë do të të bëj. Dallëndyshja shkoi buzë një lumi dhe filloi të nxirrte me sqepin e saj baltë dhe e çoi në folenë ku ishte harabeli. Filloi që pak e nga pak të zinte hyrjen e folesë. Por harabelit po i zihej fryma. Po më merret fryma, çfarë po bën moj dallëndyshe? Ti nuk don që të ma lirosh folenë. Tani rri aty në errësirë, o harabel. Harabeli filloi të trembej dhe i tha dallëndyshes që t'ia hiqte baltën në hyrje të folesë se do të largohej. Atëherë, dallëndyshja filloi t'i hapte hyrjen e folesë dhe harabeli fluturoi duke e lënë të lirë folenë e dallëndyshes. Dhe dallëndyshja jetoi e lumtur në folezën e saj të vjetër.